Tokut, Andrea sulmon Arbana Osmanin, Arbrin dhe Jacqueline Lekatarit që po i bën një padrejtësi Luizit, duke i rënë Kiarës dhe duke treguar një klip ku shfaqen dy ish dashnorët e Kiarës, duke bërë Luizin të mërzitet. A është e drejtë kjo gjë që një person të vihet para këtyre përgjegjësive, sepse të gjithë aty në shtëpi kanë diçka të cilën mërzitet, por Luizi duket se ka akoma më tepër?